Presidenti i Shteteve të Bashkuara Barack Obama u ka bërë thirrje ligjvënësve amerikan që t'i japin shans diplomacisë me Iranin, pasi marrëveshjet e arritura me të gjatë fundjavës i kanë hapur rrugën fuqizimit të marrëveshjes së përkohshme më 20 janar. Obama ka thënë se marrëveshja e përkohshme hap dyert e mundësisë. Komentet e tij vijnë derisa ligjvënësit amerikan kanë sinjalizuar mbështetjen për sanksionet të reja kundër Iranit, me gjithë paralajmërimet se ato mund të dëmtojnë iniciativën diplomatike. Obama ka thënë se nëse Irani dështon të veprojë në përputhje me marrëveshjen, e cila kërkon nga ai të ndalojë disa aktivitete bërthamore në kombim të lehtësimit të sanksioneve ndërkombëtare, ai do të mbështesë masa të reja ndëshkuese kundër Republikës Islamike. Obama po ashtu ka ftuar gjithë grupin demokrat të Senatit të mërkurën në shtëpinë e bardhë për një diskutim që pritet të përfshit çështjen e diplomacisë me Iranin. Si dhënësi i shtëpisë së bardhë Jay Kerneri ka thënë se Washingtoni ka mungul që rruga diplomatike të lëviz për te marveshës së përkoshme gjatë 6 muajve të ardhshëm, në mënyrë që të arrijet një marveshje përgjithshme me Iranin. Fuqit botërore dyshojnë se programi bërthamor i Iranit ka për qëllim krijimin e armës atomike, por Teherani ka mungul se ai është tërësisht paqësor.